A u Lara, unë të thras kështu kur flasim gjuhën brapsh. Ti e fantastike dhe kjo që them është e padiskutueshme. Të konsideroj motër. Kemi kujtime pa fund bashk, që ishim shumë sa herë mblidhemi dhe fillojmë ato bisedat tona që nuk mbarojnë kur. Që kur ti erdhe në Tiranë ne u bëm një treshe e pandar. Unë, ti dhe Nori. Nuk harrojmë kur koncertet tona kur në një autobus të madh udhëtonim në për të gjithë Shqipërinë. Rruga bëhej fantastike nga batutat që bënim me njëri tjetrin. Rozi, ke qenë edhe ti me ne dhe vërtet e kujtoj me nostalgji. Ti edhe do të mbetesh për herë motra ime e përjetshme. Të përqafon fort vëllai yt, Aleksandër Gjoka. Sandri! I madhi Sandri. Po, a ka gjë më të bukur se të kesh të lloj dashurie. Prandaj ti më pyetje për miqt që ndodheshin në promovim. Po, a ka gjë më të bukur që të kesh atë miqësi të vjetër prapa ty me ty?